Like a robot. Do you like my shoes, I guys? want to play with them. Well, you can play. Mama, let's play with the robot. Veçanta ose më duken mua. Nuk e di, po do t'ja tregoj tani. Duket edhe në paketim, nëse më të lexoni. Ouder. Nuk e di nëse jam duke e shqiptuar mirë, por mjafton ta shikoni si shkruhet, unë do t'ju lë linkun edhe në description. Edhe janë këpuc, jo këpuc, janë sneaker. Stil sneaker, por të shikoni sa të veçanta janë. Janë këto. Edhe quhen Ouder Smile. Si smiley shoes, nuk e di, unë do e shikoj pastaj dhe reagimin e Relit e Talinës, se kanë një stil shumë të veçantë, është një brand shumë fashion, po themi. Edhe e kam hapur, e kam parë patjetër. Ka një gjë këtu që thot ta tërheqësh që të hapet. Edhe hapet pikërisht kështu. Tada! Ka edhe këtë kutinë këtu. Ka edhe kutinë e bukur, se mund të pëlqejnë edhe kutijat, e dini ju. Edhe shikojeni, këto janë aksesorët që unë do t'i hap pastaj, janë të adhurueshëm. Tek website-i unë do t'ju vendos edhe do t'ju tregoj pak a shumë dhe aksesorët që kanë, po fillimisht të shikojmë këto. Janë edhe aksesorët e tjerë që ta poshatisim kutinë. Kjo Ouder Smile, si që thash, janë sneaker shoes, është një fashion brand që kanë edhe platform clogs, edhe këto sneaker që janë shumë veçantë, dhe quhen smiley sneaker, smile sneaker. Edhe janë, nuk e di, me siguri jeni duke i parë edhe tani që unë them, por janë shumë bukura. Gati. Tada! Kur e shikon, sepse unë ju thash e kam hapur, mund të duket shumë e madhe dhe thua wow, ato kur e bën porosin, të thonë që numrat për femra duhet ta marrësh një më të vogël zakonisht. Unë kam marrë 38-a, edhe nga që gjithsesi kam shumë të gjerë, por këto po t'i stilosh bukur, domethënë, dalin fantastike në veshje. Shikoni edhe detajet që kanë poshtë, që shkruan smile, smile, smile. Edhe këtë letrën do t'ja heqim bashk. Shikojeni. Wow! Kjo është ndjesia më e bukur kur bën unboxing, kur e hap. Këto e ka si, jo si gom, nuk di ta shpjegoj, por duket and try to laugh. Smile, smile, smile and try to laugh. Edhe këtu e shkruan smile, po ta shikoni. Mua më pëlqen shumë fare ky detaj i lëkurës që ka këtu, edhe ka edhe tek kjo pjesa këtu. Lidhset pastaj janë shumë të veçanta, ka vetë që qëndroj këpuca mirë. Ka këtë pjesën pastaj këtu që është prap nuk e di nëse ngushtohet, nuk besoj, është më shumë për që të duket lezetshëm, dizenjo domethënë, bashkë me këto të hekurit. Tani aty keni shumë opsione për të zgjedhur, po unë përgjithësi kam të bardha, të zeza, me jeshile, roz të lehtë, edhe kjo kështu jeans më mungonte dhe e kam në mendje se si mund ta vesh. Pavarësisht se ju thash duket e madhe kur e shikon, unë do ta provoj edhe se si më rri. Do ta heq edhe këtë që është super, por ndërkohë hapim edhe tjetrën që të mos i ngelet hatri, në paketuara veç mas të tyja, edhe do ja heqim edhe këtë. Nuk e di, nga brenda duket shumë komfort si këpuc, ky sfungjeri që ka këtu duket shumë komfort, që është shumë e rëndësishme për një këpuc në fundit. Por pse jo, edhe të duket bukur, edhe të kombinohet me shumë gjëra, edhe të kesh një stil të veçantë, edhe pse jo që kur shikon njerëzit të bën të qeshin, ju sjell një dozë lumturie, pozitiviteti. Nuk e di, janë super të bukura, të veçanta, shumë të veçanta. Ja.
Më thoni edhe ju si mendoni. Ndërkohë, unë ju thash që do t'ju vendos linkun poshtë në description, që mund të shkoni tek website-i, edhe me kodin maj 15 keni 15% ulje. Gjithashtu është më duket, sepse mua mi sollën këto, më duket se mund të merrni edhe një aksesor fala, sepse ka edhe çorape dhe të tjera, ndërsa këto janë lidhëset e tjera, janë shumë veçanta, shumë stylish, edhe mund t'i vendosen domethënë këtu, edhe janë prap të kombinueshme me ndonjë gjë tjetër ose një stil tjetër. Edhe më pëlqen edhe këtu që thot keep smile, ndërkohë këtej smile, keep smile me Ouder. Shpresoj që jam duke e shqiptuar mirë, po ca video që kam parë kështu e shqiptojnë. Tani, tek aksesorët që ka gjëra shumë të veçanta, edhe nuk dija këtë zgjidhja. Edhe kam marrë këto. Shikojeni pak sa të bukura janë. Janë në këtë formë që, domethënë, kapen tek lidhësja ose tek kjo e para. Edhe për shembull mund vendoset kështu. Njëra, edhe tjetra, shumë e veçantë, është kështu si robot. Shikojeni sa e bukur. Edhe e vendos këtu. Prit, do mundojmë ta sajoj kështu se unë do i veshe do t'ja tregoj të veshur. Po realisht janë shumë të dizenjuara shumë në mënyrë shumë të veçantë. Shikoni? Tani, hajde t'i veshim. I love your smiley shoes. Really? Yes. Smiley. Smiley shoes. My smiley shoes. Come on. Like a robot. Do you like my shoes, I guys? want to play with them. Well, you can play. Mama, let's play with the robot. Nuk ta tregojmë se kush. They took a picture. Shpresojmë që mos ketë vjell njeri sot të pishina. Look, Halloween.